Po si do tjetë kjo fundjavë dhe java e ardhshme, lidhem tani me sinoptikanin Akil Osmani. Akil, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë mund të themi për këtë pjesë që të vijon muaj i gusht? Si do tjetë ky 15 ditësh i dytë, le të themi? Në fakt, duke filluar nga kjo fundjavë, vendi ynë ka qenë ndikimin e vranësirave të shpeshta të cilat do të vijojnë të jenë prezente deri në mesditën e ditës së diel, her pas here do të pasojnë zhvillime duke sjellë rreshje shiu, por duke filluar nga pasdita e të dielës dhe në vim, presi përmirësim graduar të kushteve të motit, duke bërë që duke filluar nga e hëna dhe ditët në vim, duke përfshirë këtu dhe 15 ditëshin e dytë të muajit gusht, parashikohet të kemi dominim të këllimeve orë të shumta me diell në territorin shqiptar, por her pas here pritet të kemi dhe kalime të pakta të vranësirave, të cilat do të krijojnë mundësira për rreshje të pakta dhe të izoluara shiu. Do doja të thoja që temperaturat e ajrit janë një ndër faktorët të cilët kam patur një ndryshim duke filluar nga java dhe deri tashmë kemi patur rënje të ndjeshme të tyre deri në 30 gradë Celsius. Parashikohet që ditën e diel të regjistrohen temperaturat në orët e mesditës, por për fat të mirë, duke filluar nga e hëna dhe në vim, edhe temperaturat e ajrit do të jenë në favor të pushuesve, pasi do të kemi rritje graduale të tyre duke bërë që të rikthehen sërish temperaturat edhe mbi 36 gradë Celsius në territorin shqiptar gjatë orëve të mesditës. Pra, Akil, kjo fundjavë pritet të jetë përsëri me rreshje her pas here, por që do të kemi ditën e diel kthjellime apo jo? Po, mbeten vranësira dhe rreshjet e shiut prezente deri në orët e mesditës së ditës së diel, her pas here më të dukshme këto pritet të jenë në mbrëmje e ditës së sotme dhe mëngjesin e të dielës, por duke filluar nga pasdita e të dielës, presim përmirësim graduar si fillim në zona perëndimore dhe më pas pritet që në orët e vona të natës pothuajse gjithë territori shqiptar të jetë në dominimin e motit të qëndrueshëm. Pragu i temperaturave më të ulta cili do të jetë? Temperaturat maksimale do të zbresin në vlerën 30 gradë Celsius në ulëtësirën perëndimore, ndërsa bregdeti do t'i ketë nga 27-29 gradë Celsius maksimumet në orët e mesditës gjatë të dielës, ndërsa vlerat minimale parashikohet të zbresin edhe në 9 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa në ulëtësirën perëndimore të luhatë nga 13-17 gradë Celsius gjatë ditës së diel. Më pas, presim rritje të temperaturave të ajrit dita ditës. Faleminderit, Akil, për informacionin që përcove. Faleminderit, jo.